25 prill 1507. Dizenjatori i hartave, ka përdorur për herë të parë emrin amerikan për kontinentin e ri, një hartë të botës. Emri vjen nga versioni latin i emrit të eksploratorit Amerigo Vespucci. 25 prill 1707. Ushtria Borbone e Filipit V të Spanjës mposhti ushtrinë e Karlit të 6 në betejën e Almanasas në Spanjë dhe në mbretërinë e Valencias, e cila u pushtua nga mbretëria e Kastiljes. 25 prill 1719. U botua dhe u publikua versioni në gjuhën angleze të romanit Robinson Crusoe nga Daniel Defoe në Mbretërinë e Bashkuar. 25 prill 1792, Francë. Nicolas Pelletier u bë personi i parë që mori dënimin kapital dhe ekzekutimi i tij u bë me gjotin. 25 prill 1831. Shtetet e Bashkuara. Në New York shfaqet premierja e Luanit Perëndimit, një komedi dedikuar heroit popullor Davy Crockett. 25 prill 1859. Filluan punimet për krijimin e kanalit të Suezit, i cili është një ndër më të njohurit dhe ndodhet në Egjipt. 25 prill 1926. Itali. Shfaqet premiera absolute e operas Tornadot në Teatrin La Scala të Milanos. 25 prill 1945. Lufta e dytë botërore. Trupat amerikane dhe ato sovjetike bashkohen afërsi të lumit Elba, duke ndarë Gjermaninë në dy pjesë. 25 prill 1945. Shtetet e Bashkuara. Në San Francisco, në Kaliforni, u mblodhën 50 shtete të cilat krijuan Organizatën e Kombeve të Bashkuara. 25 prill 1959. Regjistrohet rasti i parë i AIDS-it, i njohur, ndërsa fillimi zyrtar i epidemisë do të regjistrohet më datë 5 qershor 1981. 25 prill 1961. Supermarsi amerikan Robert Nice arriti të marrë patentën për shpikjen e qarkut të integruar. 25 prill 1983. Sonda hapsinore Pioneer 10 hyri në orbitën e planetit Pluton. 25 prill 1990. Space Shuttle Discovery bëri lançimin në orbitë të sondës hapsinore Hubble Space Telescope.